Paisja përgjuese e cila I kushtoi buxhetit të Ministrisë së Mbrojtjes 1.5 milion euro nuk funksionon. E bler në kuadër të kritereve të NATO-s dhe e përdorur për të përgjuar rivalet politik, sipas akuzave të ish-opozites në vitin 2011, paisja CDMA Interceptor prej gati një viti e gjysma nuk funksionon. Sipas shqiptarja.com nuk është ende e qartë nëse defekti është I qëllimshëm apo aksidental. Dyshimet lidhen me fshirjen e regjistrimeve të kryera nga ish-zyrtarët e Shërbimit Informativ Ushtarak, që tashmë janë larguar apo të dorëhequr nga detyra. Blerja e paisjes ka rezultuar me shkelje të rënda të konstatuara nga Ministria e Mbrojtjes, e cila fundjavën e kaluar depozitoi një kallëzim penal në prokurori ndaj ish-drejtorit të Shërbimit Informativ Ushtarak, Ylli Zyla. Më herët në vjeshtën e vitit 2012 shqiptarja.com zbuloi fakte nga përfshirja e bashkëshortes së kreut të spionazhit ushtarak, në atë kohë Ylli Zyla, në shitblerje armësh. Dyortakët e saj hapën dy kompani në Shqipëri për tregti të materialeve ushtarake, dhe kjo në një kohë që Zyla ushtronte detyrën e tij në Shërbimin Informativ Ushtarak. Liliana Zyla u dorëhoq nga ky aktivitet, pasi u publikuan faktet në gazetën e përditshme shqiptarja.com.